Atletët Shkodran vazhdojnë të përfaqësohen me rezultate shumë pozitive në aktivitetet komtare dhe ndërkomtare. I tjilë ishte edhe mitingu ndërkomtari atletikës si zhvilluar një dit më parë në stadiumin Elbasan Arena. Vëmëndja kërësore ishte përqëndruar tek atleti Shkodran, Franco Burre, i cili së bashku me trenerin e ti personal, Bruno Rotani, kishte koqë e për të përmjërsuar rekordin komtar. Tentume me thyrë rekordin, por moti ishte shumë i keqë e nuk në favorizove për me thyrë rekordin. Gërë shkojë mirë, kështë atletë shumë mirë, ishtë nga San Marino, nga Macedonia, Malizi, por në fond do la vetë fituas. Gjithsesi, nëse në këtë garë falë edhe kushtëve jo të mirë atmosferike nuk u arritë rekordi komtar, bura e përmton që në garat e kampionatit komtar që është vidojën në fund të këti mua do të bëjë realitet. Faktikisht, janë të përgatit shumë për mështë të rekordin, jo vetëm km, për në 200 cm, po dhe në 400 cm, imi shumë offer por ndo njëherë edhe mund t'i ikon rekordi për i duar, po në po më tentojmë t'a thejmë në është ta me edhe me 30, si janë kampionati komptarë. Do të tentojmë edhe të darim pari asë diskutohet, por edhe pëse jo të them rekordin e Shqipëris. Kras garës e ti individuale, bura i flet edhe për përfasimin shumë cilësor të kolegve të ti të ekipit Vlasnia. Si ekip, vëdhe në po thuj se mojë të gjitha vendet e para, si të par, Ravi Rama 110 qenë me pengesa doli në vend të parë, në 100 metrë është për sëri Ravi Rama, unë në 200 metrë është edhe Izmir zimirë smalej në kësim zxatit e dhe kledis halunin e të rëhapsh. Atletët e talentuar shkodran po përgaditen edhe për konkurimin në garat në dërkomtare të muajve në vazhdim.